Po dëgjon? Se Fiori sa ka rinisur më pak në gjykatën e posaçme antikorrupsion seanca në ngarkim të ish deputetit socialist Jurgis Shurvja, i cili është arrestuar 2 ditë më parë pikërisht në qytetin e Durrësit me urdhër të prokurisë së posaçme antikorrupsion. Në fakt, seanca ishte parashikuar të niste në orën 8:30 minuta ditën e sotme, por avokatët, edhe avokati Jurgis Shurvja, por edhe avokati i të arrestuar Edi Rahmet Masha kërkuan nga trupa e gjykimit kohë të njëshin me aktet ndihmore të paraqitura nga prokuroria e posaçme antikorrupsion, konkretisht nga prokuroria Adnan Xholi, që ishte dhe prokurori i cili lëshoi 3 masa sigurie, 2 prej cilave u ekzekutuan, ndërkohë që një tjetër nuk ku bëjmë mundër, po themi, ekzekutimi i kësaj mase sigurie për shkak se personi i tretë nuk u kap dhe bëhet fjalë për pikërisht pra për shtetasin në shtetasin Altin Hajri. Siç e thash, Fiori është një arrestim i cili ndodhi 2 ditë më parë, konkretisht në qytetin e Durrësit, një arrestim i ish deputetit socialist Jurgis Shurvja, pasi akuzohet për 3 vepra të rënda, po themi, penale, duke nisur nga përkraja autorit të krimit tek korrupsionist në zgjedhje deri tek tregimi i sekretit shtetëror të shtetasve. Në fakt prokuroria e posaçme antikorrupsion ka sqaruar edhe në mënyrë të hollësishme, po themi, edhe rolin e dy personave të arrestuar, por edhe personi tjetër i cili është shpallur në kërkim Altin Hajri, pra i cili një person në fakt gjërësisht i njohur nga autoriteti, një person i cili po gjykohet në mungesë në gjykatën e posaçme antikorrupsion sa i përket një ngjarje të shënuar në vitin 2020 për rrëmbimin, për pengmarrjen dhe zhdukjen e shtetasit Jan Prenga, sa i përket 3 akuzave që janë ngritur ndaj ish deputetit socialist Jurgis Shurbja, akuza që ka të bëjë pikërisht me tregimin e sekreteve shtetërore të shtetasve, lidhet pikërisht me faktin që Jurgis Shurbja në kohën kur ka qenë ligjvënës, pra deputet në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, ky fundit kërkonte apo siguronte informacione nga policia e shtetit, nga Interpol Tirana, pra nga institucionet të ndryshme sa i përket operacioneve policore që mund zhvilloheshin në qytetin e Durrësit për kapjen qoftë Altin Hajrit apo edhe personave të tjerë të cilat tashmë janë të shpallur në kërkim ndërkombëtar. Këto informacione të cilat Jurgis Shurbja i siguronte përmes këtyre autoriteteve, ai ia përcillte Ahmet Mashës, i cili është dhe kunati i vëllait të tij, dhe ky fundit Ahmet Masha po ashtu bën të njëjtën gjë, informonte personat me precedent kriminal, po themi, që operonin konkretisht në qarkun e Durrësit. Në fakt, prokuroria e posaçme antikorrupsion edhe në njoftimin zyrtar që pati tha se bëhet fjalë për të paktën 7 raste të nxjerrjes së këtyre informacioneve që cilësojnë informacione shtetërore dhe që njëgjollësisht apo paralelisht përveç 3 masave të sigurisë që ka lëshuar, po kryen edhe hetime sa i përket funksionarëve shtetërorë, hetime të cilat vijojnë deri në momentin që të ketë po themi identifikim të tyre sa i përket pikërisht kësaj çështje, ndërkohë që sa i përket po themi dy pikërisht pra dy akuzave të tjera që janë ngritur ndaj ish deputetit socialist Jurgis Shurbja përveç pra tregimit të informacioneve është edhe ajo e përkrajes autorit të krimit. Në fakt, pavarësisht se fillimisht u aludua se ky i fundit kishte strehuar në banesën e tij apo në banesë të ndryshme Altin Hajrin, i cili kërkohej nga prokuroria posaçme antikorrupsion për shkak të një mase sigurie që është caktuar nga GKKO-ja, në fakt një gjë në gjë të tillë nuk e ka bërë ish deputeti socialist, por e vetmja gjë që ai ka bërë, pra që quhet cilësohet edhe si përkraje e autoritetit të krimit, ka qenë pikërisht informimi i personave me precedent kriminal, pra informonte ato për operacionet policore apo edhe për nëse do të lëshoheshin masa sigurie kundrejt tyre në mënyrë që të fundit të largoheshin që të mos bëj ekzekutimi i masave të sigurisë. Nga ana tjetër, Altin Hajri, sipas prokurisë së posaçme antikorrupsion, siguronte vota për deputetin Jurgis Shurbja në kohën kur ky fundit kandidoi në zgjedhjet, paktën në zgjedhjet vendore apo parlamentare ndjes të vitit 2021, pra ky fundit ndërhynte për të siguruar vota për Jurgis Shurbjan, që duhet të thënë ishte i katërti i cili nga radhët e socialistëve në qarkun e Durrësit në vitin 2021 doli katërti në listë pas Edi Ramës, Lefter Kokës, Sidi Rahman Rajos, duke siguruar mbi 6000 vota në qarkun e Durrësit, si dhe u komandua, po themi, në disa zona problematike sa i përket grumbullimit të këtyre votave. Siç e thash, Fiori, janë vetëm dy persona që janë bërë të mundur, që është bërë mundur pra arrestimi i tyre nga ana e policisë, është Ahmet Masha, po ashtu një person i cili ka po themi ka qenë i skeduar më parë pikërisht në vitin 2013 për shkak të një operacioni policor që është zhvilluar në atë kohë ku godit një grup prej 8 personash të cilat merreshin me kontrabandën e naftës, por siç e thash, të dy edhe Jurgis Shurbja dhe Ahmet Masha ishin të përfshirë
pikërisht në përkra në këtë akuzë, pra në përkrajin autorit të krimit, ku të dy informonin persona të ndryshëm të shpallur në kërkim ndërkombëtar për operacionet policore që do të zhvilloheshin pra nga policia e shtetit me qëllim kapjen e tyre. Ka qenë një arrestim i cili u shënoi vetëm 2 ditë më parë në qytetin e Durrësit, ndërkohë që Jurgjit Shurbe nga ana tjetër përveç 3 akuzave që rëndojnë mbi të për shkak të masës së arrestit që lëshuan nga Adnan Xholi, ka edhe një çështje tjetër që po shqyrtohet nga Dritan Prinçi që ka të bëjë pikërisht me akuzën e shpërdorimit të detyrës për të cilën u mori pandehur disa ditë më parë nga prokuroria e posaçme antikorrupsion që lidhet me një kallëzim të depozituar nga zoti Edi Paloka konkretisht në vitin 2021 ku Edi Paloka në ato kohë akuzuar gjithë shërbjen si ky fundit kishte bërë një mbivendosje prone në kohën kur ky fundit ka qenë krye të kadastrës, bëhet fjalë për një periudhë për rreth vitit 2013-2016 kur ai ka mbajtur postë si kriu sekretar i kadastrës apo hipotekës së Durrësit. Pas ardhjes së tyre në prokurorinë e posaçme antikorrupsion që ndodhi disa ditë më parë, Jurgis Shurbja një ditë më pas la edhe mandatin e deputetit, pra hoqi që dorë nga mandati dhe tha se arsyeja e largimit nuk kishte të bënte me hetimin që ka nisur prokuroria e posaçme antikorrupsion ndaj tij, por që kishte lidhje me një arsye shëndetësore dhe për shkak të një ndërhyrje kirurgjikale që ky fundit do të kryente. Pasi çfarë janë 4 akuza në total që rëndojnë mbi të për 2 çështje të ndryshme. Gjithsesi mbetet për të parë në përfundim të seancës ditën e sotme nëse gjykata posaçme që nëse do ta lërë po themi në fuqi apo do të bëhet vlerësimi masës, nëse do ta lërë në fuqi masën e sigurisë arrest në burg vendosur ndaj Çurbja si edhe ndaj Ahmet Mashës, dy të arrestuar sa i përket këtij operacioni policor. Të falenderoj shumë Alket për raportimin, besoj do të kemi edhe lidhje të tjera përgjatë transmetimit të sotëm.